Jam Emin Riza, kam lindur në Korsh në vitin 1937, kam kryer shkollën fillore dhe unike në Tiranë dhe pastaj jam caktuar për të vazhduar shkollën teknike, Politeknikumin Shtatëndore, kam përfunduar atë në vitin 54 dhe kam punuar 3 vjet teknik të ndërtimi. Në 57-ën kam filluar Universitetin Shtetëror Tiranës degën ndërtesa, në 62-shin e kam përfunduar me rezultatet të mira dhe jam caktuar në Institutin e Monumenteve të Kulturës, ku jam caktuar për mbrojtjen, studimin, restaurimin e banesës popullore shqiptare. Jam marrë kryesisht me banesën qytetare dhe të Shqipërisë dhe të Kosovës. Jam akademik i Akademisë Shkencave Shqiptare dhe Akademisë Shkencave dhe Arteve të Kosovës. Kam qenë sekretar i shkencori i Akademisë Shkencave dhe kryetar i seksionit Shkencave Albanore. Profesor, jeni një akademik i shquar me kontribute të jashtëzakonshme në dekadat e tëra të zhvillimit të Shqipërisë. Doni të ndani me ju një lloj eksperiencë për atë që Shqipërisë i keni dhënë gjatë gjithë këtyre viteve. A është koshiente Shqipëria për këtë trashëgimi të madh kulturor që mbart? Trashëgimia kulturore posaçërisht e monumenteve të palëvizshme, ndërtimeve të palëvizshme, pra e ngrehinëve, duke përfshirë në to tre kategoritë kryesore, ndërtimet mbrojtëse, ndërtimet e kultit dhe banesën, është relativisht edhe në vend të zhvilluar një dukuri sensibilizimi për të cilën është relativisht i vonë i rreth mesit të shekullit të 19. Edhe në Shqipëri, natyrisht, diçka më vonë se në vendet e zhvilluara të Evropës, po gjithsesi veçanërisht në fillimin e shekullit 20 ka filluar një farë interesime për këto vlera. Vetëm pas luftës së dytë botërore, siç do të shtjellojmë ndoshta dhe sigurisht edhe më tutje, interesimi i shtetit, rrjedhimisht edhe i popullit, sepse natyrisht janë një shkallë të ndryshme, gjithmonë janë dy dukuri të lidhura. Interesimi ka filluar gradualisht të zgjerohet dhe do të thosha veçanërisht deri në vitet 90 ka qenë ndër nivelet më të mira të Evropës. Ky nuk është një konstatim im, por do të përsëris fjalën që më ka thënë Gjevat Erderi, drejtori i Qendrës Ndërkombëtare të Konservimit dhe Restaurimit të Monumenteve me qendër në Romë, i cili mbasi erdhi në vitet 81 vizitoi Shqipërinë, më caktuan për ta shoqëruar, mbeti i mahnitur nga gjerësia e trajtimit problematikave dhe nga shkalla profesionale e këtij trajtimi që ka një rëndësi tepër të madhe, tha Emin. Qendra e restaurimit monumenteve nuk duhet të jetë në Romë, por duhet të jetë në Tiranë. Në qoftë se do të specifikonin, mendoni se Shqipëria në ditët tona është e vetëdijshme për këtë trashëgimi kulturor që mbart? Problematika e monumenteve pas viteve 90 nuk ka vajtur nga fundi, po mund të them që pothuajse është inekzistente. Profesor, jeni autor i 16 librave studimor sa i përket banesës urbane shqiptare. Megjithatë, në modestin tuaj ju pranoni se ka vend për të bërë ende në lidhje me këto studime. Nga çfarë rrjedh ky konstatim i juaj mbas kësaj pune shumë të madhe? Konstatimi im rrjedh nga një mendim që më ka thënë i madh. Shkencat shoqërore, që ai nuk i quante shkenca me të drejtë, po i quante studime shoqërore, parashtytet pse shkenca ai thoshte që duhen quajtur vetëm shkencat eksakte. Kurse shkencat shoqërore ekzistojnë, ekzistojnë studimet shoqërore, pra dhe albanologjike, të cilat synojnë ti afrohen për herë më shumë të vërtetave.
të cilat Dekor. Nuk janë një dhënë e gjetur siç mund të jetë një datim e tjerë. Kështu që në këtë kuptim, sigurisht që gjithmonë është e pa fund veprimtaria që do të vijoj të zhvillohet në këtë studim në kësaj fushë. Ju përmendët atin tuaj, një personalitet me shumë dinjitet përsa i përket studimeve shqiptare. A mund të thoni diçka më shumë rreth familjes tuaj dhe trashëgimisë që babai juaj ka lënë për ju, sa i përket dinjitetit dhe procesit punës? Babai është kosovar, lindur në Gjakov, rreth moshës 13 vjeç ka kaluar kufirin me një grup kolegësh, të cilët familjarët e tyre i paguan një kallauzë siç quhet udhër rrëfyese dhe kanë kaluar kufirin në janë kanë ardhur në Shqipëri, i matë është përfshirë në strehën vërshnore, ka bërë filore në aty, pastaj ka vazhduar liceon e Korçës, edhe më së fundi i doli edhe drejtë e studim për në Francë, për arsye sepse ishte në zënës, kështu e them pa egzageruar, i shkëlqyer. U kthye nga Franca, nga Toulouse dhe pastaj e emëruan profesor në liceon e Korçës. Historia e tij është tepër e ngatëruar, pastaj në 39-ën pas pushimit në Shqipëri, më njëherë u internua nga italianët, u 42-shin u lirua, shkuam në Kosovë, krijoj aty lëvizjen irredentiste që mbas luftës Kosova duhet të mbetej me Shqipërin. Familjen e ndërtoi në Shqipëri ndërkohë. Po, e kishtë ndërtuar që në 36-ën. Nëna juaj është? Nëna ime është nga Kolonja, nga Butka e Kolonjës. Jati i saj është vllai i Sali Butkës. Pastaj erdhi i matë, u kthye në 44, me njëherë arrestuan, ja u dorëzuan serve ose jugoslave. E atje ndajti në burë 3 vjetë, e quan me qëndrim të detyrushëm në Sarajevën, jepte e mësim në Universitet në Sarajevës, frëngjisht gjuhë huaja, pastaja u rikthye në Institutin Albanologjik të Prishtinës, por në vitin 56 i thanë që duhet bësh në shtetës Jugoslav. I ma tha, unë jam shqiptar, Shqipëria është ande, duke menduar ata që i matë nuk do të kthehen Shqipëri, sepse ata ja kishën dhe natyre do të... Edhe ashtu ndodhë që është e vërteta, edhe u kthye në Shqipëri. Punën në Institutin e Historisë e Gjusisë, mori titull bashkë me profesor Qabin, i kanë marë për bashkë të gjithmonë që nga kandidatë shkencave deri të profesori. Do donim të dinim diçka realisht për juve, personalisht. Ishit pinjoll i dy familjeve me probleme në atë kohë. Po, e drejtë, e shumë e saktë për kjo pyetje. Unë kam pasur fat në jetën time në përgjithësi. Kam mbaruar me rezultate shumë të mira në 62-shin, universitetin, dhe atëherë rastësia e solli që u caktuan 3 në inxhinierë që duhet të punonin në grupin e kulturës materiale për trashëgiminë e palushme, do më thëmë për ndërtimet të gjithë kategorive. Dhe Ganis Trazimiri, të cilit i dëgjohen në shumë drejtime, jashtë zakonisht, që ishte drejtori i grupit të kulturës materiale, na zgjodhi Aleksandar Meksin, i cili kishte mbaruar 2 vite për parë, po prapë kishte rekomandime nga Universiteti i Tiranës që është i aftë. Aleksandar Meksi, Piro Thoma dhe unë na morën në grupin e kulturës materiale, na ndau si pas fushave, është merit madhore e gënë, se në qofë se do të në kishtë lënë të gjithë të mereshin me gjithë fushat, nuk do të kishin këto rezultate, unë që në fillim më morën me banesën popullore. Pra që në vitin 62 e sot e kësaj dite, unë merën vinisht, në qofë se vitet e para të punës sigurisht ishte puna gjurëmuse e këtyre vlerave, ullumtuse, pastaj klasifikuse, vendëse në mbrojtje, restauruse, studimore. Puna studimore, valjon, i afrohemi gjithmonë e më tepër të vërtetave saksimit të tyre, kështu që studimet zdo kënë fund. Ju keni qenë deri kohët e fundit në Këshillin Kombëtar të Restaurimeve. Keni dhënë një dorëheqje me shumë dinjitet nga ky këshill.
dhe gjithashtu keni qenë shumë kritik për punën e këtij këshilli. Realisht, çfarë e pengonte këtë këshill restaurimi të kryente detyrat e tij? Puna më e vështirë e çdo vendi është raporti drejtues dhe profesionist. Drejtuesit ka edhe në vendet zhvilluara, fatkeqësisht nuk janë profesionistë asaj fushës së cilën drejtojnë. Dhe kështu që krijon gjithmonë përplasje. Edhe unë nuk e ndjeva veten mirë në këtë këshillin kombëtar të restorimit. Kështu që natyrisht do të kundërshtonja, jo do të kundërshtonja, po do mbronja pikpamjen që sipas meje ishin të drejta. S'mund të rrinja indiferencë. Ndaj gjithë. Ashtu. Që i kur e pash që ishte shumë e vështirë për të mos stënë pa mundur, edhe ashtë dhe rrëgjë. Profesor, kalëm pak në të themi arealin tuaj ku ju ndjeni më mirë, banesën popullore. Fryt i studimeve tuaj dhe i punës e një brezit të tërë studiusesh të nderuar, holli shumë dritë për civilizimin shqiptar, qoftë nga shekujt mesjetar, po dhe në kohët e reja. Çfarë përfaqëson banesa popullore shqiptare ose dhe banesa urbane dhe si e nxjerrin civilizimin shqiptar në pikë vështrimin tuaj? Pyetja është shumë e drejtë. Banesa shqiptare për vetë karakterin e saj është pasqyruese e shkallës së zhvillimit shoqëror të kohës. Duke u kaluar vitet, vetë këto banesa bëhen tashti edhe dokument historik. Pra, duke parë tipin e banesës, shkallën e kësaj tipologjie, mënyrën e aplikimit, kalojmë në shoqërinë që e ndërtoi këto për kërkesat e domosdoshme të jetës. Pra, banesa bëhet dokument historik. Ka banesë tipike shqiptare? Edhe ka, si rasti veçantë, është banesa gjirokastrite, që është një, si që thonë, studiusit e vërtetë të huaj, që është një rast i jashtëzakonshëm, sepse është një qytet në të cilin banonin çiftligarët e mbëdhenjë të tokave. Kryesisht. Tipet veçantë kemi, është banesa gjirokastrite dhe banesa tjera, që nuk ekzistojnë as në vendet të tjera, as balkanike, as europiane. Çfarë veçorisht ka që i dallon? Banesa gjirokastrite ka tiparet mbrojtëse, që në variantin e thjeshtë, banesës thjeshtë me gjysmë kat, kurse banesa tiranase është një zgjidhje shumë originale, është një ambient kryesor që quhet shtëpia e zjermit, shtëpia e zjarrit, mjaftë e madhe dhe lartë, sepse zjarri bëhej në mes, dhe duke dalë tymi, natyrisht, a i kryon të probleme, pra ndaj lartësia, vëllimi i këti mjedisi, ishë relativisht i madhë, edhe i lartë mbi 4 metra gjysë. Me kalimin e kohës, ky në fillesat ishte një ambient i vetëm, dhe gjithë shtëpia ishte një ambient. Me kalimin e kohës, pranë njërës faqe, pasaj dy faqeve, tre faqeve dhe katër në faqe, filloj të rrethoj me ambiente, por me që lartësia ishte shumë e madhe, ishin dy katëshe. Dhe nga shtëpia e zjarrit, me një shkallë të prëndshme, kalohej në një qoshk ndërlidhësh dhe kalohesh edhe në katin e dytë. Është një tip original që me tregon atë shkallën e izolimit që kishte shoqëria. Jeni shumë i ndjeshëm për sa i përket trashëgimisë komuniste. Kjo prej kalvarit të familjes tuaj, po. Por dhe atë që regjimi ka bërë me të gjitha fushat e studimeve. Sistemi i dikurshëm e ka pasur vëmendjen e durë për sa i përket trashëgimisë kulturore shqiptare. Jo e ka pasur, po e ka pasur në mënyrë jashtëzakonisht të madhe. Dhe e vërteta, unë kam në institut në monumenteve, do më dhënë, institutu i kryu në 65, po që në 62, në pandër prerët, gjithkohon kam përnuar e për. Tek ne ka pasur atëhere çuditërisht një sundim të vërtet nga ana e profesionistëve për fushën e monumenteve.
nuk na shpërzier me përjashtim të monumenteve që lidheshim me figura personale, historisë, luftës, ose në shqimtare, si qërush e tjerë, po ajo pasaj edhe në ato i kaluam në Ministrinë e Kulturës. Keni punuar dhe në, jo në disiplina tjera, por në mjedise tjera kulturore. Po. A mund në shprejni diçka, do më thënë, realisht për këtë qasje shumë të madhe? Në qofë se ju kuptova drejt e keni fjallin për kufit që unë kam punuar dhe për banesën kosovare. Pa tjetër. Po. Për banesën kosovare, kam, për banesën qytetare kosovare, kam dhe një kontribut shumë të vlefshëm. Dhe kontributi thelbësor që po e quaj unë të vlefshëm, është gjurmimi dhe identifikimi i ndërtimeve që meritojnë të quen përfaqësues të kategorive të ndryshme ndërtimore, pra në rastin tonë të banesës. Në Kosovë kam qenë në vitin 82 një ekspeditë dhe pastaj një vit kam qenë këshilltar në Ministrinë e Kulturës. Dhe gjatë asë kohë kam pasur rastin që të dokumentoj dhe të njoh mirë dhe aty kam bërë edhe libre monografinë e parë Banesa Qytetare Kosovare, e cila do t'i rezistoj kohës, por gjithmonë studimet janë pa fund në këtë fushë, sepse thellimi nuk mund të pretendoj asnjë i që pas ka bërë... Ka shkuar në fushë, nuk janë shteruse do. Jo. A ka një kulm studimi shqiptar mbas luftës së dytë botërore për sa i përket trashëgimisë kulturore në mendimin tuaj? Kulm e kam vështirë të them. Unë kulm do të quaja veprimtarinë për vënien në mbrojtje të monumenteve, shpalljen e Beratit dhe Gjirokastrës, qytete edhe pastaj u bën edhe pasuri botërore, që është as shumë më së shumti edhe botërinjti pastaj. Para viteve 90, Shqipëria ka pas të listuara 5 objekte të themi në UNESCO dhe përsëri mbas viteve 90 ka të listuar ku ju keni kontribuar veçanërisht dhe ne duam të pyesim për këtë disa qytete tani në trashëgimin botëror në UNESCO. Ku është dallimi i para viteve 90 me vitin 90 me mbas vitet 90? Çështë vërteta, organizatat ndërkombëtare vinë dhe vimisht mbas 90-s bëjnë sugjerime, madje vretje, shfaqin pakënaqësin për shkallën e ullët të ndërhyrjeve të restauruse, por me gjithë të po dhe asgjë. Si? Asgjë vjen në ratë të parë me fondet për restaurim. Juve, mbas viteve 90, morët një nga detyrat më të vështira të trashëgimisë kulturore shqiptare, përgatitët dy dosjet profesionale sa i përket listimit të Gjirokastrës dhe të Beratit. Me çfarë vështirësish u përballët për t'i përgatitur këto dokumentacione për autoritetet e UNESCO-s? Duke qenë se në këto dy qendra kategoria thelbësore ndërtimore ishin banesat dhe duke qenë se banesa popullore shqiptare dhe kryesisht ajo qytetare ishin objektet e fushës sime ekskluzive, kishte edhe bashkëshok të tjerë, por kryesisht unë merresha me ato, për mua nuk paraqiste në një vështirësi të madhe. Natyrisht, duke qenë se pyetjet që duheshin mbushur në formularin, kërkonin edhe të dhëna të tjera të karaktereve të ndryshme, për mua nuk ishte vështirë që me ekspedita të vogla atëre kishte mundësira. Kështu që nuk ishte problem për mua që ti përmbushnja ata formular ashtu si që ishe për të përmbush. Ndërkohë që puna juaj ka qenë shumë profesionale se përket përgatitjes të dokumentacioneve, autoritetet që kanë qenë në teren nuk janë përmbajtur qoftë udhëzimeve tuaj dhe të institucioneve shqiptare, po kanë lënë shumë për dëshiruar dhe UNESCO ka qenë shumë kritik deri në vitet e fundit sa i përket mbarvajtjes së Beratit dhe Gjirokastrës. Rruga thelbësore për rithemelimin e kuadrit, për thellimin e dijeve të kuadrit restaurator, vlerësues më gjerë të monumenteve, është puna
Ju lutem profesor, ndërkohë që ju keni përgatitur dosje shumë profesionale për sa i përket të themi përgatitjes teorike të Beratit dhe Gjirokastrës, nga ana tjetër njerëzit që kanë punuar në teren lën shumë për dëshiruar për mbajtjen e Beratit dhe Gjirokastrës. A mund të thoni konkretisht kush janë problemet e Beratit dhe Gjirokastrës? Problemet e Beratit dhe Gjirokastrës, si të monumenteve shqiptare në përgjithësi, është mungesa e fondeve për ndërhyrje, mirëmbajtëse dhe restauruese. Dhe pikërisht kjo mungesë ka bërë që kuadri restaurator të vazhdoi të formohet në punë dhe në përmjet punës. Kështu që gjendja e monumenteve sot është problematike. Ata monumente nuk janë monumente vetëm për kulturën shqiptare, për hapsirën shqiptare, por janë edhe të një rëndësie balkanike dhe Europa. A mendoni se ligji trashëgimis i përmbahet si dur, ose ishte i logaritur ashtu si që duhet sa i përket mbarvajtjes trashëgimis kulturore shqiptare? Por gjithësisht është në regull, për arsye se vizitashma janë kartat e restaurimin dhe kontare, nuk ka ndonjë problem. S'ka mbetur puna që ne shqiptarët të krijojmë rregullat ose ligjet për mbrojtjen e vlerësimit. Puna është të zbatojmë. Zbatimi është në nivele minimale. Profesor, ju përmendët me të drejtë mungesën e fondeve. Mungesa e fondeve ndikon po ashtu sa i përket përgatitjes së brezave të studiozëve, po dhe restauratorëve që punojnë në terren. Si shikoni nivelin e sotëm të restauratorëve shqiptar, brezin e ri të restauratorëve shqiptar? Në qoftë se të emëruarit restauratorë rrinë gjithë ditën mbyllur në Institutin e Monumenteve nëpër zyra, të themi bëjnë muhabet ose lexojnë gjë, s'ka se sikur s'kan fare. Kur ka vetëm një makinë Institutit Monumenteve, kur kishte 5 në kohën, para viteve 90, për të kontroluar vazhdimisht monumentet. Monumentet duhen kontroluar vazhdimisht. Monumenti është si një i moshuar, i cili vazhdimisht duhet të kontrolohet. Sa të konstatohet një smundje vogël, duhet të ndërhyrë. Kjo është. Krahas të themi kanalizimit tuaj në banesën shqiptare, cilat kanë qenë angazhimet e tjera tuaja që kanë pasur lidhje me trashëgimin ose me fushat e tjera të kulturës shqiptare? Do të thosha kështu karakterizimet e përgjithshme, pjesëmarrja në ligje, pjesëmarrja në rregullore të ndryshme, të këtij karakteri ka qenë. Se kriteret e restaurimit janë natyrisht të përbashkëta për të gjithë monumentet, sipas kategorive. Në gjithë këto dekada të tëra pune që i keni kushtuar trashëgimisë shqiptare, mendoni se jeni vlerësuar sa duhet nga autoritetet shqiptare? Tash i them që në fillim që do jemi të sinqert. Patjetër. Unë nuk shoh as për së largu në vlerësim. Kam një dekorat të vitit 1996-97, urdhërin në Nain Frashit klasit 3, pa përmendë 16 botime, libra e tjera, dhe kam artikuj në revisa shkencore, nuk flasë për ato të gazeteve, janë 126 dheri të shirë. Konferenca nërkomtare, tjere, funksione, gjatë të cilave të përgjej sektori, në ndritori institutin, më në ndritori institutin, edhe kur kam qenë sekretar shkencori akademisë, kryetari seksionit të shkencave të albanologike, gjithmonë nuk jam shkuputur. Por, është çështë e vërteta, përgjithsisht këta drejtuesit e ri politikë nuk i kanë, ky është mendimi im, në fushën në monument dhe fjalëve, as i llogarisin fare specialistët. Ju keni kaluar një histori të ngjashme prej atit tuaj. Po. Dhe mendoni që Shqipëria asnjëherë nuk ka ditur të vlerësojë njerëzit e saj, ashtu siç duhet. Është e vërtetë. Këtu është natyrisht shkalla e zhvillimit të shoqërisë shqiptare. Për mua më pëlqen jashtëzakonisht sepse më duket i saktë mendimi i një kohe të madhe që nuk e di emrin, çdo popull ka qeverinë që meriton. Po si e shikoni me syrin tuaj civilizimin shqiptar duke lidhur me banesën? Unë
sigurisht duke lidhur me banesën edhe në një shkallë sigurisht jo të thelluar, të njohës, të vendeve për të cilit po flasin për të krahasuar, unë do të them që shoqëria shqiptare ka një, mund të them, paralele të përfillshme dhe nuk është e vërtetë që shqiptarët pas kanë qenë gjithmonë të paraprakshëm. Absolutisht nuk është. Mjaft të shikosh historinë e Durrësit, e Beratit, e Shkodrës, shumë qendrave të tjera, madje edhe qendra fshatare, për të treguar se shqiptarët, banesës popullore shqiptare, tipologjinë e banesës popullore shqiptare. Nuk është se vetëm banesën Gjirokastër dhe banesën Tirana është tipikisht shqiptare. Pse është tipikisht shqiptare? Sepse ashtu kanë qenë kushtet e veçanta. Banesa duhet të jetë racionale për të qenë e ndërtuar. Edhe sot e kësaj dite, ja, ne kemi këtë apartament. Në ardhin e Çelebiut në Shqipëri, ka gjëra shumë interesante edhe përsa i përket banesës, por më shumë jetës shoqërore shqiptare. Sa referuaj si drejtës ai për civilizimin shqiptar dhe udhëtarët e huaj? Unë mendoj që përgjithsisht janë të drejtë. Për jashto, fqinjit tanë verior. Studimet tona janë padyshim nga më të mirat jo në Ballkan, po edhe për te. Që t'ja thuash njeri që unë jam marrë 55 vjetë sa po bërë vetëm e banesën, do thotë ma kyrë, sa ka banese për të marrë 55? Beso që edhe ju mund të argumentikoni. Por duke u theluar, unë them që absolutisht kam bërë gjëra me verë që do t'i qëndrojnë kohës, por absolutisht nuk mund të them, kam zbuluar që duhet akoma. Dija ta që s'dija zgje që të thërështë të sërra. Me gjitha të profesor, pse Shqipëria nga ana urbane ka ngelur gjithmonë pas vëndëve tjera të Balkanit? Do në thëmë, zhvillimin pothuaj se kemi pasur në parametra njësoj, kemi qenë në perandorinë Osmane, më përpara në Bizante, dhe gjithsesi qytetërimi shqiptar ka ngelur më pas të themi se pjesa greke dhe pjesa slave, bulgare, rumune. Unë nuk shoh në indiferencë shumë të madhe. Jam i sigurt fjalë jam se rreth viteve të 50 të këtij shekullit nuk do ketë më dallim. Gjitha vendet kanë kontribute në perandorinë osmane sa i përket ndërtimtarisë. Slavët thuhet që kanë shumë kontribut për sa i përket impianteve të ujit në Stamboll. Shqiptar kam dëgjuar që punonin deri në malin Athos. Çfarë kontributi në ndërtimtari kanë dhënë shqiptarët? Kanë dhënë, tashi, kontributi në ndërtimtari kryesisht ka qenë, nuk ka qenë. Mjeshtrin nuk e kanë ndashur shumë shqiptarët. Nësa, no. Edhe në shumicën e ndërtimeve tona i bënë ata që ne i quanim Golobordos. Edhe janë që në komësi Macedonës. Kalëm në ditët tona. Si është një ditë e zakonshme, profesore Mirë Rizës? Unë fatmirësisht kam për mua dy janë faktor thelpsor jetësor. Familia, puna. Në të dyja unë kam qenë edhe me fat. Se fati do të thonë ju, jo, po punove, ka të bëj edhe fati. Rasti mbreti botës, thonë francesë, unë i besoj të ashtu kjo të rritë fatë. Me gjithë që mendoj që aji që vi i mishtë është serios në punë, fati e ndjekë më shumë. Qëfar do donit të bënit në kohën tonë? Të vazhdojnja profesionin tim. Do donit të dilit në teren për sëri? Po, sepse të ashti, mendja ime, është shumë me aftë profesionalisht për të interpretuar të rejat që unë si kam, i kam vërojtuar dheri të ashti, po nuk kam arritur ti konsideroj si vlera të vërtetat dokumentare. Kurse të ashti me njohin më të thejët të kësaj gjinia, unë jam në gjendje që ti kuptoj më mirë dhe të pasuroj njohurit e mija dhe përfundimet e karakterit për Jezus. Ju falenderit.
Thank you.